Ndahet nga jeta në mënyrë të parakohshme mjeku reumatolog i Spitalit Rajonal të Korçës, Nikolin Zheku. Ai pësoi një atak kardiak një ditë më parë teksa ndodhej me pushime në qytetin e Vlorës. Kjo humbje trishtoi jo vetëm familjarët, por edhe kolegët, miqt dhe shokët, të cilët thonë se do e mbajnë mend Nikolinin si një mjek të përkushtuar dhe dinjitoz, si një njeri të mrekullueshëm, tepër të shoqërueshëm dhe me humor të mirë. Jika e parakohshme doktor Nikolinit ishte një goditje e madhe për ne të gjithë, sepse ka qenë për ne një koleg i mirë, një shok i dashur, tamam një shok, një vlla për ne. Kjo ishte një goditje e madhe, ne të gjithë jemi shokuar nga humbja e parakohshme e tij. Kur nuk e kishim menduar që do ndashim në këtë mënyrë nga doktor Nikolini, ai ishte një qytetar i denj i Korçës. I përballur çdo ditë me hallet e njerëzve zgjidhte më së miri hallet e tyre. Neve kemi dhe një diçka tjetër që ta kujtojmë çdo të njëjtë atë, sepse ne mblidheshim gjithë bashkë, edhe kishte batuta shumë të bukura. Çdo ditë, çdo të njëjtë ne mblidheshim bashkë, bisedonim edhe ishte i veçantë për ne të gjithë. Ishte entja e fundit javën e parë që ne u takuam me te, dhe kështu u ndam duke qeshur që do të ritakoheshin përsëri dhe nuk menduam që ai nuk do kthehej me menaxherin ton. Sot është një enjtë e morti për ne. Ne do ta kujtojmë me shumë dhimbje atë dhe kur s'kemi për të haruar shokun ton të dashur. I përjetshëm qoftë kujtimi i tij dhe i lehtë i qoftë edhe u. Mbëshëllime për familjarët, për humbjen e madhe për gruan, për prindrit, për fëmijët. Që të flasësh për doktorin është pak, sepse edhe ai ka shumë vite që ka lënë pjesën e tij të jetës edhe të punës këtu në neve. Ai fillimisht ka qenë mjek urgjence, ka punuar në poliklinik disa vite, edhe në atë kohë ishte edhe shef i urgjencës për një periudhë të shkurtër. Më pas kaluam në urgjencën e spitalit, kur atje ai dha kontributin e tij si mjek i urgjencës. Si ka qenë marrëdhënia juaj? Marrëdhënia e doktorit, jo për vetë faktin që ai sot s'është edhe mund të themi, por ka qenë shkëlqyer me të gjithë ambientin. Kudo qoftë pacientët, qoftë kolegët e tij, qoftë infermierët që punonin me të, jemi ndjer mirë në punë. Dhe ai i jepte gjithmonë maksimumin për pjesën që i takonte. Çfarë do të thotë kjo humbje? Në rast të parë, që të humbi është një si mjek edhe si njeri bashkë. Për familjen e tij dhe për neve si institucion. Nuk është pak që të na ikë edhe në një moshë të kësaj. Nuk dim çfarë të themi. Qesi e papritur ikja e doktor Nikolinit. Nikolin Zheku lindi më 3 maj 1971 në Korçë. Ai ka përfunduar studimet si mjek i përgjithshëm, ndërsa ka shërbyer për disa vite si mjek urgjence pranë Spitalit të Korçës. Më pas është specializuar si mjek urgjence dhe si reumatolog, ndërsa ka punuar edhe si pedagog i jashtëm pranë Fakultetit të Infermierisë. Ai u nda nga jeta papritur në moshën 46 vjeçare, duke lënë pas bashkëshorten me 3 fëmijë, si dhe të gjithë familjarët, miqt dhe kolegët, të cilët sot ndihen të tronditur nga largimi i tij. Edhe stafi i Radio Televizionit Korça i shpreh ngushëllimet më të sinqerta familjes për humbjen e djalit të tyre të dashur, mjeku të devotshëm Nikolin Zheku.